Letë mësojmë nga lidhja direkte me gazetarin Arjeta Sinani. Lidhja për ju. Faleminderit shumë, atëherë ne po ju flasim këtu prej fshatit Gotovosh, rrugë e cila dërgon drejtim të komunës Shtërbës, ku që nga pasdita e sotme, pra kjo rrugë është bllokuar për qarkullim nga banorët lokal serb, të cilët pra kanë dalë këtu në rrugë dhe e kanë bllokuar qarkullimin e lirë të lëvizjes, edhe në momentin ku ne po flasim, pra disa metra larg nga këtu po vazhdojnë të qëndrojnë banorët serb të cilët kanë dalur në rrugë dhe e kanë bllokuar këtë hyrje për të deportuar kështu më në drejtim të komunës Shtërbës. Të njëjtit janë lokalizuar në atë pjesë dhe kanë vendosur disa goma të cilat pra po e pamundsojnë lëvizjen e lirë të njerëzve dhe komunikimit të këndej. Sigurisht kjo po bëhet për shkak të informacioneve që tashmëve të dihen se këtu, pra, pak më larkë se nga vendi ku ne po flasim, janë plagosur dy persona dhe plagosur, pra, dy persona më larkë nga vendi ku ne po flasim, të njëjtit janë dërguar me njëherë për trajtim mjekësor këtu në Shtërbës dhe më pas të njëjtit kanë vazhduar trajtimin e më të tjeshëm në Gračanicë. Sigurisht ata janë plagosur në fshatin e Drajkovs të komunës të Shtërbës nga një veturë e cila ka qenë duke lëvizur dhe më pas personi i cili dyshohet që ka shkaktuar plagosin e tyre ka arritur të lokalizohet nga policia dhe i njëjti tashmë vetë është arrestuar. Në fakt ne kemi qëndruar më herët edhe në Gračanicë, në spitalin e Gračanicës ku të njëjtit duke vazhduar edhe tani trajtimin e tyre mjekësore. Në fakt kemi pas mundësi të flasim edhe me mjekun i cili ka kryer intervenimin e tyre. I njëjti na ka thënë që personat e plagosur tashmë janë jashtë rrezikut për jetë dhe na ka treguar se njëri prej tyre, një 21 vjeçar, pra dhe një 11 vjeçar të cilët kanë qenë të plagosur, njëri është i plagosur në krah derisa tjetri është në dorë. Në fakt ende nuk janë bërë publike ose nuk dihen rrethonat të cilat kanë dërguar deri tek plagosja e kësaj, pra që ndodhi këtu, mirë po në një deklarim edhe të 21 vjeçarit, personin të plagosur, ne kemi pas mundësi të kuptojmë se as vet ata nuk e dinë se cilat kanë qenë motivet kryesore që kanë dërguar deri tek kjo ngjarje që ndodhi pikërisht pas ditën e së premtes. Në momentin kur ne po flasim, pra tashmë vetë se po shihet të mbrapa meje, janë pozicionuar disa policë serb lokal të cilët kanë dalë për të protestuar në shenjë të kësaj që ndodhi këtë pasdite. Kjo rrugë e cila të dërgon në këtë pjesë më në brendësi të komunës Shtërbës është bllokuar dhe të gjithë ata qytetarë të cilët po e frekuentojnë ose po e përdorin këtë rrugë për të hyrë në këtë komunë, ata po kthehen mbrapa nga policia. Në momentin që kemi mbërri këtu, kemi parë se do thotë janë të vendosura disa patrullime një pas një, ku po i orientojnë edhe po i kthejnë mbrapa personat të cilat po e përdorin këtë rrugë si hyrje në drejtim të komunës Shtërbës. Pra janë vendosur disa banor lokal bësër të cilët e kam pamundësuar edhe qarkullime në e lirë në këtë zonë. Këto pra janë të gjitha informacionet të cilat rjedhen nga kjo ngjarje cilat ka ndodhur pas ditën e së premtes. Shumë faleminderit për këtë paraqitje. Ndërkohë ne do të ndjekim tani një deklaratë nga njëri nga të plagosurit.